Nuk i ndahen valigjes tre shenjat e horoskopit që duan të udhëtojnë botën. Dashi. Dashi është i pari në këtë listë. Si mund të mungon të një nga shenjat më aventureske dhe aktive? Dashi pëlqen ndryshimin, dëshiron të zbuloj vazhdimisht gjëra të reja dhe nuk lodhet kur. Ata janë gjithmonë të gatshëm të pranojnë çdo sfide, për këtë arsye u pëlqen të vizitojnë vende të pazakonta dhe të vështira për t'i pushtuar dhe për t'i shtuar në listën e tyre të udhëtimeve. Binjakët. Një nga karakteristikat e binjakëve është studimi. Ai ka qenë një student gjatë gjithjetës së tij e për këtë arsye i pëlqen të udhëtojë si askush tjetër. Ai dëshiron të vizitojë vazhdimisht vende të reja dhe të zbulojë vetë sekretet dhe veçoritë e çdo vendi. Ai jeton për çdo përvojë të re dhe evoluon përmes saj. Kështu, ai e sheh udhëtimin si mundësinë më të mirë për të mësuar diçka të re. Shigjetari. Në këtë listë, nuk mund të mungonte edhe shigjetari që ka shumë të përbashkëta me dashin. Ai është udhëtari më i madh i zodiakut dhe nuk do ta ndërronte me asgjë. Udhëtimi prish rutinën e tij dhe ndryshon vazhdimisht orarin dhe zakonet e tij, të cilat i pëlqejnë shumë. Ai është i çmendur pas udhëtimeve të gjata dhe destinacioneve të largëta, sepse përmes atyre hap horizontet dhe zbulon një këndvështrim të ri që nuk e kishte menduar më parë dhe shijon shumë.